Mirëmbrëma dhe miserdhët në lufta dhe paqja. Kjo është ABC News, ora 20:10 çdo darkë nga Hëna deri te Tenten. Jemi këtu për të hapur sistemin dritar mbi një luftë e cila nga një luftë midis dy shtetesh, pa midis Rusisë, Federatës Ruse nga një anë dhe Republikës Ukrainës nga ana tjetër, gjithmonë më tepër në mënyrë të ndeshme dhe të mbledhshme, të nënueshme dhe të mbiujshme, po zgjerohet dhe po përfshin në konflikt, po përfshin në incidente, gjithmonë më tepër vënte. Ne kishim fakt një skalet krejtësisht tjetër për sot, por e përmbysëm atë në ndritën e një deklarate bombastike që na vjen nga CNN, e cili ka pasqyruar qëndrimin e shtabit përgjithshëm të ushtrisë amerikane, e cila relaton, i cili relaton që një dron mbi detin e zi në ujrat në do të thënë mbi detin e zi, por në hapësirë, aerore ndërkombëtare, pra në të drejtën e vet për të bërë operacionet e veta, është goditur nga një aeroplan gjuajtës rus Su, vazhdona mbas Sus, është një aeroplan nga më modernët gjuajtës që kanë rusët. Pra, praktikisht, sot, tani që flasim, është një mbledhje jashtëzakonshme që bëhet në National Security, në Këshillin e Sigurimit të Bashkuarve të Amerikës dhe vendëtarët NATO-s janë duke menduar, duke gjykuar veprimin që duhet bëjnë NATO, Shtetet e Bashkuara të Amerikës në lidhje me këtë dron të rrëzuar në mënyrë të drejtë për drejtë, pa të qëllimshme. Në deklaratën e amerikane thuhet është rrëzuar në mënyrë të qëllimshme. Tani ka shumë gjëra për të thënë drejt saj, për të analizuar çfarë ndodhi, ku ndodhi, si ndodhi. Si gjithmonë kam këtu Artur Mecullarin, kapitenin, i cili na sqaron në real time. Mirëmbrëma, kapitan. Mirëmbrëma. Atëherë, situata duket më e tensionuar se asnjëherë tjetër. Ju lutem që se ka mundësi regjia hartën, okay, kjo është harta e detit zi, ky është deti zi. Praktikisht, nuk në njoftimin amerikan nuk jepet trajektoria nga vinte droni. Jo, nuk jepet. Por saktësohet që droni ishte në në njoftimet nuk jepet nga ashtë, nga ka nisur fluturimi, pra nga pa? Dhe ku cilat janë koordinatët ku ka ndodhur ngjarja. Por ngjarja thuhet në detin ndërkombëtar i cili është ky det. Ndërkombëtar pra, pasi në ujrat ndërkombëtare mbi të cilat mund të lundrohet po të dhe ekziston e drejta e lundrimit të lirë. Okej. Okay, pra, ekziston edhe aeroplanët edhe anije. Çdo lloj avioni, çdo lloj avioni mund të fluturojë dhe çdo lloj anije mund të lundrojë në detin ndërkombëtar. Okay. Përtej 12 milshit që është gjërësia e detit territorial të të gjitha vendeve në detin e zi. Okej, okay, në qoftë se do të mundoshim ta përshkruanim dinamikën e këtij incidenti shumë të rëndë. Nëse ke parasysh, në qoftë se regjia ka mundësi të më japi modelin e dronit që është goditur, e kemi aty lart, por më duket se do të kemi edhe modelin e dronit, modelin është ky MQ-9. Po. Po, ja po droni ose pra ky dron. Quhet edhe Predator B. Predator. Predator. Bë. Predator. Po, po. Gjuaj, do më në... Hantë, si... Po. Predator. Predator. Po. Që më thonë, gjuaj, jo, si themi në, gjuetar. Gjuetar. Predator, po, gjuetar i një. Oke. Okay. Kemi shumë një... Amerika ka rreth 300 të tim. Kemi shumë që kemi gjithu huaj këto dhe nuk i përfendur. Amerika ka 300 pra, të tim. Predator një, me qëfar është i pajisur kërë? E para është avion, dron. Le ta qojmë avion, është avion Avion pa pilot. Pa pilot, po. Pa pilot, kështu që dron. Sa e ka autonomin e pluturit? Kjo e ka 1900 kilometra. Pra kjo të më thënë... Dhe në 14 orë 1900 kilometra, pra shika... detin e zi e mbulon komplet. Pa. Ka dy pilot të cilët gjinde në tokë, ne nuk e dim, më e besushme është nisur nga Rumania, më e besushme. Më e besushme. Pra, dhe është i armatosur, ka bomba, ka 7 pozicione për bomba, ka një në qendër që ka bombën më të madhe, rreth 600 kg. Pra është bombardues? Apo bën disa funksione? Është ka funksionin e zbulimit, po, dhe të goditjes, dhe gjuajtjes. Okay. Kryesisht ka goditjet air-air dhe air-tok. Qartë. Tani, pra, në po. Momentin që ky është goditur, ky ka qenë me 99% ose 100% i armatosur. I armatosur. Pra, tani, falë, kur, sepse droni është pak specifik, do të mësohemi me këto lloj betejat që janë gjysmë virtuale, gjysmë reale. Pra, pilotët e dronit janë në tokë. Ato shohin nëpërmjet një ekrani që janë sytë e dronit. Dhe të gjitha veprimet e dronit janë sytë që shihen poshtë. Gjithë pamjet,
vin poshtë dhe nga aty komandohet. Për të qenë korrekt, njëri quhet pilot, njëri kopilot. Okej, në momentin që afrohet një aeroplan, një aeroplan gjuajtës rus, droni e sheh. Natyrisht. Pra pilotët që janë në tokë e shohin gjithashtu. Pra mund të ketë një kundër reagim? Jo, në momentin që afrohet, këtu është problemi. Kemi të bëjmë me një incident të pastër, me një provokacion. Pasi kemi veprime aktive. Kemi të hartën e ditë zi, po. Kemi veprime aktive nga avionet rus Sukhoi 27 kundër dronit. Pasi është Sukhoi 27, pasi njëri nga avionet i ka hedhur karburant. Ka qenë një çift avionës që mbas sa dhe të dy kanë vepruar në mënyrë aktive. Njëri ka hedhur karburant kryesisht për të eliminuar karburanti mund të ketë disa veprime. E para mund të eliminoj sensorët, E dyta, mundet që në një moment caktuar të krijojë flak, të krijojë zjarr, pasi bie në kontakt. Dhe njëri nga avionet i ka dëmtuar helikën e kiçit. Mund të doja pak regjia të ketë kujdes, sepse keni vënë një titull që nuk përputhet me atë që ne po trajtojmë. Ne kemi thënë, rëzohet një dron amerikan, çfarë ndodh më pas? Ky është titulli. Ju lutem, është i shkruar, është i dhënë, po nga që ndruam tema më të fundit, mund të pasurohet. Kjo e abdituar. Po. Pra, është një incident i pastër, i shkaktuar në hapësirën ndërkombëtare ku droni gëzon të drejtën e fluturimit një lloj si avionit me pilot. Okej, tani është një pyetje shumë në shqip. Ku e çon mushka të çift aeroplanash rus? Pra, përpara se sa të marri përsi për të godaz dhe të rëzoj një dron amerikan qarta si të kuptushëm, ma për, është kuptushëm si model, si, pra, me urdhra nga lartë, dhe sa larti me urdhrat, një pilot Sukhoi që godet një dron amerikan. Avion Sukhoi, kuptohet, ka lyrë në këti incident, me paramendim sepse e ka. Ora ai është i pilot, është i çmendur, ka pirë shumë vodka. Jo, jo, është apo është merr porosi sepse nga merr porosi nga lart. Është sepse mund të thoshim nëse do të ishte. Sa gradë ka një pilot? Një pilot i një aeroplani. Një pilot i mund të jetë teuger ose kapiten. Po edhe deri në major. Është i gradë lart. Është gradë lart, njëri me eksperiencë. Po. Ka aftësi, domethënë 10.000 orë fluturim. Psikologjikisht, pra incidenti ose aksidenti, në që se do të quem aksident. Palaruse, pse i quen aksident? Palaruse i quen aksident për të hequr qëllimin e të qënëve të qëllimin, për të hequr jo, si fjallin një qëllim shëpë. Si justifikon. Aksidenti... Ishte pilot i deur, ishte jo në ujra... Po. Termi aksident është jo i qëllim shëm, termi incident është i qëllim shëm. Pra ndaja rusët përdorin termin aksident dhe amerikanën termin incident. Po, pa, jo, du thënë që argumenti ka për temin aksident? Ka një argument? Nuk ka argument, për aqë kohë sa ata kanë kryer veprime aktive kundër dronit, do të thotë që është i qëllimshëm. Ka kaluar droni, për shumë, ka doli nga hapsirë ajrore, kaluar nga hapsirë ajrore, ndërkombëtare, kaluar nga hapsirë ajrore. Aksidentet në ajrë janë normale për gabimet të pilotëve. Po. Dhe aksidentet mund të ndodhin që mund të përplasen. Por po flasim për veprime aktive të avionëve kundër dronit, veprime aktive, lëshimi i karburantit dhe goditja e likës, janë veprime aktive të qëllimshme. Kalojmë ta dekriptojmë politikisht atëherë, sepse ushtarakisht zoti dhe mbrapa, mëse edhe dhe sot në emisionin Lufta dhe Paqja, jemi përballë një fakti i cili na përmbysi agjendën dhe skaletën asaj që donim të trajtonin për sot, donim të merreshim fakt me Kinën, donim të merreshim Kina dhe Rusia duan të studojnë botën, këtë do shatë tema e nesëme, në qëse e nesëme nuk do në rezervoj në gjarit të tila kështu kajtë dramatike. Si e gjukoni këtë episod? Për mendimin tim është një, përvec se një veprim jo profesional i pilotëve rus, dhe i bashkojmë të dhe atësaj që ka tha dhe kolegu, mendoj se për më shumë se kaq kemi të bëjmë me një testim. Me një testim të aftësis, të reagueshmërisë dhe të... Përkufizohet të lutëm, përkufizohet të thotë testim si mbas konceptit të ndonë analitik. Në këtë kuptim, unë e shikoj këtë gjë... Testim të thotë provim, e mojnë në provim kë? Mojnë provim nervat amerikanëve... Si një test për të kuptuar se sa janë të gatshëm amerikanët për të reaguar në rast incidente që mund t'jenë dhe incidente në të ardhmen edhe më të rënda. Ma te, përshumë, nga njështë këtë tresit, cilat mund t'jenë opcionet që mund të reagojnë amerikanët? Ta të rëzojnë në aeroplanin Sukhoi?
Shtetet e Bashkuara të Amerikës mund të reagojnë në formën e protestës, mund të reagojnë në formën që e kanë bërë, mund të reagojnë në formën e rrëzimit të një droni, për shembull, që mund të jetë në hapësirat ndërkombëtare, por mund të reagojnë edhe me rrëzimin e një droni apo të një avioni rus, i cili të jetë në hapësirën e Ukrainës. Pra, do të thënë, është llogaria Llogaria është e hapur tani. Testi është deri ku do shkojë reagimi amerikan. Do kaq mirë ndjen veten rusët sa që mund të sfidojnë amerikanët. Jo, por kanë nevojë të kuptojnë. Kanë mendoj se kanë nevojë për të. Sepse kjo është ky veprim i cili realizohet vetëm nëse ka marrë okay në qendrës. Nuk mund amerikanët nuk mund të reagojnë ushtarakisht. Nuk mund të jo, është sigurt, por mos është ky një reagim. Ka forma të tjera reagimi. Mos është ky një reagim ndaj fluturimit që bën ditën e djeshme aeroplanet B-52 150 km nga Shën Petersburgu? Qiko, naturisht që fluturimi B-52 kanë humbur jo vetëm të provokuar, por ai është dhe një acarim që mund t'i ndodhi leadershipit rus. Afrimi avionve se pasi krijon një lloj deterrence, një shkurajimi, një lloj kërcënimi ndaj Rusisë. Pra ky mund të jetë njëri nga opsionet. Opsioni i dytë mund të jetë që droni amerikan ka qenë shumë pranë hapësirës ajrore të Rusisë ose të Ukrainës, po janë në ujrat ndërkombëtare dhe ka qenë me detyrë zbulimi dhe kuptohet që me njanimit gjithë elementëve të zbulimit ose informacion që ai merr ka qenë që të rrëzohet droni. Mund të ketë qenë një provokim i pastë të shikojmë deri ku do reagojnë amerikanët, por të kuptojmë që deri ku mund të shkojnë amerikanët. Amerikanët nuk do reagojnë ushtarakisht, sepse kjo do të përbëj një akt lufte në favor të Rusisë. Rusia sot është në situatën që kërkon. Kjo do të thotë që Rusia po kërkon një luftë. Nuk besoj se po kërkon një luftë. Po kërkon që amerikanët marrin një shpullë në një faqe, do kthejnë faqen tjetër në mënyrë kristiane. Ka mënyra të tjera, në mënyra të qeta, mënyra diplomatike, pasi këtu është cënuar e drejta ndërkombëtare, është cënuar. Ne po flasim për shtetet e Bashkuara të Amerikës, po nuk do të ketë reagim ushtarak. Ti dritën e gjunjës kur rrezot të dron nga fatë mirë nuk kemi humbje njerëzore e para. E dyta, nuk ka interes askush që të eskalohet situata. Zoti Meçollari, nuk është se Rusia tani po e bën këtë sepse po pret që Shtetet e Bashkuara të Amerikës të reagojnë dhe shoqëruar që do reagojnë në mënyrë që të shkojmë dhe të përshkallëzojmë luftën tonë me amerikanët. Rusët nuk e kanë fare qëllim të luftojnë, nuk e kanë arrit, nuk e arrin dot ta fitojnë asnjë luftë me amerikanët dhe e kanë shumë të qartë dhe kanë qenë totalisht eksplicitë amerikanët. Në të gjitha format, në të gjitha mënyra, në të gjitha momentet ja kanë bërë të qartë. Kjo agresioni buron, si argument nuk qëndron. Agresioni buron nga rusët. Pra, është e qartë. Rusët nuk thonë që nuk e rrëzuan nga, thonë që ishte një aksident. Amerikanët si thonë që është veprim jo i profesional. I qëllimshëm, jo profesional. Kjo e deklaruar nga zyrtarisht. Nuk e lexova gjikundi. I qëllimshëm jo profesional. I qëllimshëm. Është incident, ai është incident i pastër, por le të qëndrojmë te reagimi amerikan se këtu është çështja. Natyrisht një veprim ushtarak amerikan. General Cavoli, Hacker, komandanti i forcave aerore amerikane në Europë dhe në Afrikë ka thënë një deklaratë që në fakt ky është një veprim, një akt, jo veprim, i pasigurt, unsafe, ka përdorë termin unsafe, dhe unprofessional, pra dhe jo profesional. Të dy këto terma janë përzgjedhur me shumë kujdes në mënyrën se si ata drejtojnë opinionin publik. Ka folur dhe gjë, ka folur dhe General Cavoli, ka folur shpjegim bash. Patjetër, po flasim për këtë deklaratë zyrtare të fundit. Thelbi është që është bërë sot. Pse unë e përshkruaj si një incident? Sepse kemi veprime aktive të dy gjuajtësave rusë kundër dronit amerikan veprime aktive. Kur flasim për paaftësi, për munges profesionalizmi, do të thotë që ka ndodhur për shkak, jo në mënyrë të qëllimshme, po për shkak të mos dijes. Ne po flasim për veprime të qëllimshme. Unë mendoj se duhet të bashkojmë argumentin e Zotit Xhej që mund të jetë, ose pikpyetjen që mund të ketë lidhje me udhëtimin e B-52-shit, dhe nga ana tjetër, është një formë testimi i gatishmërisë i reagueshmërisë, do thosha unë, amerikane, deri ku do shkojnë? Si janë limitet? Zotin, për të kuptuar më shumë. Në qoftë, sepse në fund jemi një analizë gjeopolitike, do mundohemi ta bëjmë, është një lloj analizë gjeopolitike ta bëjmë më të qartë pra ato që na ndiqin. Ideja është kjo. Kemi faktet janë shumë të thjeshta në dramaticitetin e tyre. Kemi rrëzimin e një aeroplani pa pilot, pra një droni me një
profil të lartë armatosi të Shtetëve Bashkuara të Amerikës, i cili ishte në patrullim, në shërbim, në një qiell, pra në, nuk ishte në hapësirë ajrore ndërkombëtare, pra lirisht mund të fluturonte. Nuk kemi mohim të aktit që ka ndodhur dhe ka patur shumë delikates nga ana amerikane, por gjithmonë gjë që më të rojë që më në deklarat, një bremi që e plëcove, është e qëllimshme. Pra, është një rëzimi qëllim. Tani, çështja është, në qëse rusët do donin këtë testim që thonë ju, këtë provokim, ta qërën, talent aty ku është, pra thonin që është një lajthitje pilotit. Pra piloti ishte i pasigurt, ishte i ri, ndodhë, kur duan politikanët të zbusin incidentet, aso aksidentet, gjen forma. Po, pa thonë që... Dhe në, jo, në fund kërkojnë dhe falje... Kërkojnë dhe... Po, ndo sa në kështë momenti për falje, po thonë që ishte një pilot që pati një qorën tim, radari... Veprime të regojnë që ata nuk mund të veprojnë do të pa marë okejnë e qëndrës, është e pa mundur. Pra, një pilot, këtë duhet di, pra, pytja është, veprime... një pilot, një aeroplani gjojtës su 29, sa ishte ai, mund të qëlloj një objektiv amerikan, pa ma një miratim nga shumë lartë. Absolutisht. Është jo, absolutisht. Pa mund. Dhe jo vetëm një, në qëfëse me lejonit, është një vetëm qëli. Po. Nuk ishte një veprim, dhe nuk ishte bëhe fjalë vetëm për një veprim. Ishte një tërsi veprimesh, të cilat quan në këtë rezultat. Pra ishte veprime të koordinuara, dalja për para, lëshimi i saj, prishja dhe tentativa për të dopsuar të propellerin. Unë nuk jam dhe një opcion tjetër. Pra, kishim disa veprime. Do bëjmë pritëm. Të gjitha të veprime nuk mund të jenë, edhe sikur të ketë një veprim që tjeti pa llogaritur mirë, të gjitha nuk janë. Është pa mundur. Doj lutesha në mënyrë që të jemi të qartë, se më vijnë shumë komente nga shikuesit, por doon nga që duam të ndërthurim shumë tema dhe shumë përgjigje, të lëmë radhë. Pra, nga njëshit dhe këtëreshe do të thjesëtore këshu, cilë të ishe reagimi protokolar, i protokoll dhe Amerikanë në këtë rast? I vëpimin parë, vëpimin dytë, vëpimin tretë. Dhe para do t'ishte një reagim diplomatik. Po. Do t'ishte një veprim, një reagim diplomatik. Një proteste, tiri ambasadorit apo në OKB. Do t'ishte veprim diplomatik në nivel bilateral ose dhe më gjësh. Do jepte prova medias për të treguar... Natyrisht, provat e para janë dhënë gjendet, sepse prove e parë është dhënë gjendet në hapësirën ndërkombëtare. Kjo është prova e parë. Pa, do hapu një parentes, është e vërtet që ka filluar një gjueti shumë e madhe në ujrat e detit zi, për të rikuperuar mbetjet e dronit. Pikrisht, kjo është një nga opsionet e cilës, sepse ne nuk dim pozicionin. Nëse do dini pozicionin, do ishte afër. Po, pikrisht, nëse do të ishte afër territorit rus, në thellësi, pra thellësia e detit ka qenë jo shumë e madhe, varet se ku ka qenë, një nga opsionet ishte goditja e dronit për të rënë dhe për të marrë teknologjinë. Teknologjinë. Pra, mund të ishte edhe kjo, por veprimi i dytë amerikan, se i pari thëti është në rrugë, gjithmonë do të jetë në rrugë diplomatike. Edhe i dyti? Edhe i dyti, do të jetë... Se kam pëse është bërë kjo thirja e kësirët e emergjensës? Natyrisht, ajo përbën, sepse në gjykimin tim... Jam ledhu ata generalet në situation room. Sepse, kjo është një warning, është një kërcënim i cili mundet jetë një incident dhe cili mundet përshkallëzohet nesër. Me një incident tjetër. Shtetë Bashkuarët Amerikës nuk kanë për të ndonjë vetëm në shesë pa mundur. Shtetë Bashkuarët Amerikës në rrasë... 1-2-3, reagimi parë... Po flasëm në situatë shumë tensionuar, është pa mundur që tjetë 1-2-3 dhe vetëm rrugë diplomatike. Ajë sa neve mund të jetë... Jo, që tjetë vetëm rrugë diplomatike, kanë fjarë. Në para është sigurisht që është zyrtarë, se shtetët komunikojnë në përmjet diplomacisë. E dyta, veprimet e cilat do të garantojnë në të ardhmen, cilat do jenë veprimet do garantojnë në të ardhmen sigurinë e dronëve, mund të jenë veprime që lidhen me lajmërimin, njoftimin në kohë të palës tjetër, mund të jenë veprime që lidhen me, dhe këto nuk i dim pas, se janë opsionet e tyre, veprime që lidhen, ja një sekundë, si të mbaroj, veprime që lidhen me bashkëveprimin e dronit me avion amerikan, veprime që lidhen me bashkëveprimin e dronit me aleatët dhe me partnerët e tjerë të NATO-s, sepse aty kemi, NATO ujra kemi dhe partnerët të tjerë të NATO-s në atë hapësirë që operojnë, kështu që ka shumë opcione. Opcioni fundit fare, unë mendoj se mund edhe të jetë, në qoftë se kjo situatë do të përsëritet, nuk mendoj se jetë opcioni i parë që do të shkojë në mendje, do të jetë edhe një goditje e një droni ekuivalent ose një goditje ekuivalente për nga rëndësia strategjike apo taktike e një objekti rusë. Oke, unë të dojë, tani kjo është pyetja fundit për këtë tem të papritur që na doli dhe që mirë bënë kam përshtymin që trajtuam, sepse analiza me thell pret dhe nuk është se pëndodhë diçka, situata ndërmjet Rusisë dhe Kinës, do shta kemi dhe një inkurajim që
rusët kanë nga një vizitë e pritshme që presidenti Xi Jinping do bëj këto ditë në Rusi, pra do të thonë do jetë po formatohet një bosht jo vetëm i simpatisë apo i mbështetjes ekonomike, por dhe politike, një bosht anti-amerikan shumë rrezikshëm Moskë-Pekin. Mos është ndoshta kjo një qerasje që bënte Xi Jinpingu, që sa sa pasku jemi ne, nuk pyesëm, ne rrezojmë to dronët amerikanë. Do ishte e tepërt, duhet se në këtë fazë janë të tilla arsyetime strategjike që zgjozën vend kur diskutojnë shtetet në këtë formë, por asgjë nuk mund të përjashtohet, sepse kemi parë që rusët e kanë përdorur gjithmonë këtë formë, pra formën e krijimit të incidenteve, e ngritjes së tensioneve, e futjes së flakës në rajone të caktuara për të rritur tensione gjeopolitike, për qëllimet e tyre, sidomos në prag të samiteve të mëdha dhe takimeve të mëdha. Por, thash, ky është vetëm një rast dhe shumë i vogël për të përdorur dhe për të zbadhuar në formë strategjike, për të marrë dimension strategjik. Rusët unë e konsideroj si një provokacion, dhe është një provokacion për të parë reagimin amerikan, për të parë se si do të veprojë, për të marrë teknologjinë, për të pra është një është një testim që bëhet ndaj vullnetit të Shtetit Bashkuar. Por jam dakord që ju e bini dakord në të termin testim. Problemi është kemi një konflikt të hapur në Ukrainë. Dakord? Kemi tension që natyrisht çimet e kokës përpjet opinionit publik, oficerëve, pilotëve që kanë qenë. Qershia mitort për Rusinë do të ishte që çfarë ndodh më pas pra? Që qershia mitort për Rusinë do të ishte që Amerika prag lufte apo s'është prag lufte? Amerika, nëse Amerika do të tregoj ushtarakisht mund të jetë prag lufte. Por kjo do të varet nga mënyra si do, prandaj unë them Amerika do të reagoj vetëm në mënyrë diplomatike. Jo ushtarakisht, sepse nuk mund të ketë lufte për një dron. Sepse reagimi ushtarak nuk mund të dorëzohet jo në Amerikë. Jo për një dron, po për një avion, po. Fal, ju e sugjeruat, mund të kishte tension. Për dronin mund bëjnë këta një reprezali një dron rus. Atëherë po ka përsëritur një aeroplan. Në çopse përsëritet. E dëgjoj, unë do t'i jap rastin konkret. Në vitin 87 amerikanët rusët kanë rrëzuar një avion pasagjerësh vetëm se devijoi trajektori mbi Vladivostok, e mban? Po. Dhe amerikanët kanë rrëzuar pa dashin 82-shin, po dënuan kapitet komandantin Anies që bëri gabimin. Kurse rusët asnjëherë nuk mbajtën përgjegjësi. Pra jemi në kushtet që rusët kanë një qasje jo civile ndaj të drejtës ndërkombëtare dhe ndaj të drejtës së fluturimit. Okay. Dhe këtë e përdorin po, dhe për provokim. Po e thua në mënyrë shumë të zbutur, por në fakt nuk duhet ja dinë më fare për drejtën ndërkombëtare. Nuk duhet ja dinë, përdorin për të provokuar çdo lloj eskalimi të situatës. Ne duam të rishikohet e drejta ndërkombëtare, duam të rishikojmë pozicionin tonë dhe në çdo formë. Atë ky provokim apo ky testim nervash dhe psikologjik ndaj amerikanëve që rusët nëpërmjet këtij rrëzimi morën, po themi, i dhanë kuraj vitës të bëjnë, tregon se kanë një plan B pas, apo është thjesht vetëm nëse amerikanët reagojnë për bërë show, se si ka rënë pikë, sikur se sa në përçëndjes të tjera, po ka një plan B. Nëse amerikanët bëjnë një hap kundër reagim ushtarak kundër, ata kanë 5 hapa për të bërë kundër aleancës në rast se do të veprojt ushtarakisht, pra ndaj them, dhe jam i bindur që do të veprojt vetëm në rrugë diplomatike. Pra ti mendon që Amerikanët janë më të qetë? Amerikanët janë shumë të qetë, okay. Është fatë që nuk ka humbje njërzore, sepse po duke i bërë të qartë, se qartë do ndodhe në qofë se veprimi do përsëritet. Naturisht që. Ok, do bërë, nuk kemi një me një, është të e hapër, sepse nuk ka të bërë për shumë që është thjesht një kompensimi B-52-ve që fluturuan 150 km. Jo, dhe ajo është një acarim, dhe ajo i ka acarim. Janë ndjerë keqë, do më thënë. Këtë tërkun që janë ndjerë keqë. E kuptova. Do më thënë, gjithë popullin, ose pjesa lindore e Rusisë mund edhe t'i ketë juar, ose edhe t'i ketë parë. Më dhe, fillosh për t'i shmangur këtë të merin, që ata kanë përvuar dhe që ne jemi shumë fort, ne jemi të fort, ne godasim, ne godasim këta. Dhe bam, godasim një dronë. Kanë humbur të rrë, kanë humbur. Është mediatizuar në Rusi si sukses i madh, jo? Apo që në hese? Rusët e kanë trajtuar si aksident, jo si incident. Okej, publicitet dhe një sekund, pjesë e dytë, do kemi zotin Spartak Ngjela dhe do flasim për një temë shumë të rëndësishme, që është gjithmonë tek lufta dhe paqja, por nuk po jau hej surprizën, bas publicitetit, gjithmonë me lufta dhe paqja.